Për shëndetet dashur miq dhe mirë se erdhët sërish në kuzhinën time. Për sot ju kam sjellë recetën më të mirë të qofteve me kunguj të njom. Kjo është receta me mish që kam provuar. Do t'ju tregoj 4 mënyra si t'i pishni për ata që i duan për dietë, do i bëjmë në furrë pa vaj, ndërsa për ata që i kanë qejf të skuqura, do t'ju tregoj sa të mira që bëhen dhe sigurisht nuk pin shumë vaj. Le të vazhdojmë me përgatitjen. Për recetën e sotshme kam përdorur 1 kile e 200 gram kunguj të njom. Do ishte e mira t'i zini sa më të vegjël, aq më të mirë, pasi të mdhenj kanë fara dhe lëngje shumë. Dhe të ndovazhdojmë të igrim në rende. Si gjithmonë, te kana e madhe rendes atje ku bëjmë për byrek. Pasi që kemi larmi, largojmë bishtat dhe vazhdojmë duke igrir. Kunguj të njom grien shumë shpejt dhe shumë kolaj, mua nuk mu deshë më shumë se 2 minuta. Dhe apra ku i kemi gati. Mos t'ju duken si kur janë shumë, pasi kur do largojmë lëngjet, do shikoni se sa pak do mbetet. Do vazhdojmë do i hedhim në një tas, shtojmë një lukë kafe mesatare me kripë, i përzijem mirë me dorë duke i shtypur. Kripa na ndihmon që kungu i të zbutet dhe të lëshoj sa më shumë lëngje. Pasi që kemi të razuar mirë, marim një tas, një kulluse, do përshtateni si pas mundësive që keni, një buruluk mënjesh ose një pecet të hollë. Shtojmë kunguit brenda të burulluku dhe i mbështjellim në këtë mënyrë. Do e lidhim vërtall në këtë mënyrë duke e shtrënguar. Mund të shikoni dhe vetë pra sa shumë lëngje që kanë kunguit. Kjo është mënyra më e mirë për të larguar sa më shumë lëngje. Sekreti i qofteve që na dalin super të mira është të largojmë sa më shumë lëngje. E shtrydhim mirë të largojmë sa më shumë lëngje dhe më pas do e lëmë për 10 minuta të shplodhet dhe do e shtrydhim sërish. Pas 10 minutash do vazhdojmë do e shtrydhim sërish. Si që shikoni, sa më shumë shplodhen, aq më shumë lëngje nxjerrin. Do e rrotulloni në këtë mënyrë që të shtrëngohet nga burulluku. Dhe ja pra e kemi gati. Uji nuk na nevojitet, do e hedhim poshtë. Në fillim, siç ju thash, pa i shtrydhur ishin 1 kg 200 gram kunguj. Pasi që i shtrydhëm mirë, i peshova dhe ishin 750 gram. Në moment që largojmë nga burulluku, duhet i kemi të gjitha përbërësit gati. Pasi nëse vonojeni tepër, do vazhdoj të nxjerrni lëngje. Do largoni nga burulluku vetëm kur t'i keni gati përbërësit. Do na nevojiten 2 vezë fshati. Vezët që unë kam përdorja mesatare. Shumë e rëndësishme është t'i çajmë në një tas dhe t'i trazojmë mirë, pasi kungu nuk do shumë trazim. Do na nevojiten erëza të freskëta, kopër, nenetxhik, qep të njoma, hudhra dhe dy qep. Këtu kam ngrirë 3 qep të njoma dhe 2 qep të thata. Vazhdojmë i shtojmë në tas. Kopër dhe nenetxhik janë erëzat që i shkojnë shumë, por ju mund të bëni sipas dëshirës. 2 lugjella të plota me salc kosi ose 110 gram. Kosit dhe në ndimon që të na bëhen super të buta brenda. Djathë si pas dëshirës kam përdoru 150 gram. Do kujdesni djathi nëse ka shumë kripë që të përshtasni kripën si pas nevojës. 4 thepi hudhër mund t'i grini në rende, në ana imët ose në aparatin e hudhrave. Dy lugjella të plota me galet, pra bukë të thekur. 2 lugjelle vaj ulliri, 2 lugë kafeje krip, jo të plota, pra janë lugë kafeje të prera. Si që thash, të kujdesni dhe kripën që ka djathi, pasi imi nuk ishte shumë. Një lugë kafeje plurë për pjeke, pra fryrës, baking powder. Dhe tani do vazhdojmë të shtojmë mielli. Për këto sasi do na nevojiten 7 deri 8 lugë gjelle, që peshonin 180 deri 200 gram e miell. Do e shtojmë pjesë-pjesë duke e kontrolluar. Nuk duhet ta trazojmë rend që të shtypet, që mos të nxjerrim më tepër lagështi, ndaj do vazhdojmë trazimin me dorë. Sigurisht sasia e miell që do na nevojitet varet dhe se sa lëngje kemi harritur të largojmë nga kunguit. Pra sa më shumë lëngje të largojmë, aq më pak miell dhe aq më të mira na bëhen. Do vazhdojmë të shtojmë duke e kontrolluar, derisa të fillojmë të formojnë qofte të rrëmbullakta dhe brumi mos të ngjis. Në një tas shtojmë 2 vezë mesatare. Vazhdojmë të trazojmë mirë, gjithashtu 3-4 lugë gjelle me miell dhe galet bukë të thekur. Me këto do lëmë disa nga qoftet. Si fillim të pjekim qoftet në furrë për ata që i duan të shëndetshme, që janë në dietë dhe sigurisht janë dhe më të leta. Marim brumin dhe formojmë qoftet të madhësisë që juve pëlqeni.
Unë i kam bërë pak më të mëdha, pra si biftek. Si fillim do e futim të mjeli grurit, do e shkundim në këtë mënyrë që të bjeri mjeli tepërt, më pas do e hedhim të kveza, unë po e bëj me lukë, ndërsa ju mund të bëni si pas mundësive. E kullojmë pak nga veza në këtë mënyrë dhe e hedhim të galeta. E mbulojmë me galetë që mos të behem i pisë dhe më pas e marim me dorë, i rregullojmë formën, i japim formën e duhur. Ja pra i kemi gati. Dhe kështu vazhdo me rallë, i përgatisim disa në këtë mënyrë. Më besoni se këto lloj të dashumi dalin tepër të shijshme, do e kuptoni vetëm nëse i provoni. Dhe kështu i radhisim në tepsi, për ata që nuk i duan me vezë dhe galet, mund t'i bëjnë dhe thjesht. Pjekim në furë të parëngrohur 210 gradë, derisa të marrin ngjyrë të ardhë, do i kujdesni dhe vetë. Këtu i kam përgatitur në një pjatë, disa me vezë dhe galet, nëse i bëni në këtë mënyrë, nuk pësojnë asë një gjetë derisa t'i skuqim. Do t'i tregoj dhe disa të tjera, të cilat mund t'i pishni pa vezë dhe pa galet. Të këtasi kam 1/4 e brumit që përgatitëm. Shtoj mjellu kafeje një seshte, jo të plot, dhe e përzije mirë. Zakonisht qofte që nuk kanë galet dhe vezë, nuk lidhen mirë dhe në tigan me vaj nuk piqen, fillojnë hapen dhe prishen. Ndaj një seshteja do në ndimoj. Në tigan shtojmë pak vaj, e lem në zjarë mesatar të nxehet. Bëjmë gati pjatën, vendosim si për 2 kart peceta, që ta kemi gati kur të largojmë qoftet. Pasi t'i nxehur vaj, shtojmë qoftet me kujdes. Shumë e rëndësishme jo në zjarë të lartë. Zjarri duhet jetë i ulët deri mesatar, se përndryshe do na mbeten të papjekura brenda. Kur t'jem pjekur, i kthejmë dhe nga ana tjetër. Sa po t'jem pjekur nga të dyja anët, i largojmë dhe i vendosim në një pjatë me kartë pecet. Dhe kështu vazhdojmë duke i pjekur të gjitha me radhë. Dhe tani në fund do pjekim dhe qoftet pa galet dhe vezë. Mund t'i formoni me dorë, por në të vërtet janë shumë të buta dhe më e mira do ishte me lukë. Pra si që shikoni të video, mund t'i hidhni dhe si puna e petullave me lukë. Në këtë mënyrë nuk do digjeni dhe do jetë me letë. Këto qofte pa galet dhe vezë janë pak të vështira, ndaj mund t'i ndimoni duke i kthyer me të dy pirunët. Do jetë më e lehtë dhe nuk do ju prishet. Sa po t'jem pjekur, largojmë dhe i vendosim në pjatë. Ja pra ku i kemi gati dhe qoftet që poqëm në furrë. Këto qofte që poqa në furrë me galet dhe bukë të thekur janë të preferuara të mia. Duhet me pa tjetër t'i provoni të dashumiq. Dhe këto të tjera dalin super të mira dhe pishen shumë mirë. Janë shumë të mira dhe i ha pa merak. Për të gjithë ata që kanë probleme me yndyrna, ata që janë në dietë dhe sigurisht ata që konsumojnë gjëra të shëndetshme. Ja pra të dashumiq, këto ishin qofte me kungull. Ju tregova 4 mënyra si t'i pishni, kështu që secili mund të bëjë sipas dëshirës. Ja pra të dashumiq, ku përfundoam dhe me recetën e sotshme. Nëse ju ka pëlqyer, për të më mbështetur, mos harroni të bëni një like. Mos harroni ta ndani me miqtë tuaj në rrjetet sociale, sepse realisht ja vlen ti provojnë. Unë i shoqëroj me salcë kosi, të cilën e përgatis me kopër, hudhër dhe trangull. Provojeni me këtë salcë, do më kujtoni, shkojnë shumë. Ja pra, kjo është qoftja ime e preferuar që kam përgatitur në furrë. Ka një veti që fryhen, dali si pufka dhe brenda shkrin në gojë. Dhe kjo pa vezë dhe bukë të thekur që përgatitëm në furrë, ka dalë shumë e mirë. Punë të mbarë për ata që do i provojnë. Gjithë të mirat, bashkë mirë të gjofshë në recetën e radhës.